Gjoja e parë që do të bënit nëse do të fitoni një lotari për 100.000 euro. Do mbindë fikt. Shumë gjëra, gjysmën e çështës për bamirësi, gjysmën tjetër dhe maje për vetë për fëmijën. Do ikja këtej, ç'o bëja? Si? Do ikja nga Shqipëria direkt të vjetën e sekond. Ja. Ku do ikë në qefi? Do investoja në biznes, po doja të hapja një agjenci dizajni, me që jam brand designer. Gjëja parë është duhet një apartament, po edhe mund mos ta blesh që ose nuk të kryen punë. Gjërat përditshme, kush e pin cigaren, kush nuk e pin këtë gjë e dim, pin një teke raki ose një teke vodka. Ja mund po që kafja, rakia, pak, normal, se është pak, po edhe me femra. I marry you. Kemi shumë halë me rrasë zhjëllë dhe bëjmë, sa dhe bëjmë. Me mblej shpi. Po të fitoja lotarin, të t'i qëja në bankë, direkt. Pas bankës dhe t'i leja ta meja qëtë, ta shifja ku dojë i fusja. Asin që të bësh. Po një shpi, s'kanë shpi. Shpi do bëjmë, se s'kemi.